një prej figurave më popullore të familjeve tradicionale tiranase, Myslym Qefalia, ose si që njojnë të gjithë Bablymi, e kishte zakon të pyesë dhe kudo që takonte, çallke. Nuk ishte rëndësi nëse ishte kalimtar i rastit i mbetur ngushtë apo thjesht një hallexhi. Gojëmbli Bablymi ndihmonte të gjithë pa përjashtim. Ai ishte miku i të gjithëve, i cili e kishte në traditën familjare mirësinë, bujarinë dhe dëshirën për t'i dhënë një dorë të pamundurit. Për gjërat e mira që ka bërë në jetë, ai u vlerësua me titullin luftëtar i paqes dhe ambasador nderi i misionit diplomatik për paqe e Begati. Ka ndihmuar komunitetin që ka qenë drejtues për vite me radhë në komunitet dhe me të drejtë quhet jo vetëm misionar paqe, por dhe luftëtar paqe. Bashkëshortja, djemt dhe vajzat, miqt dhe dashamirësit e kujtuan Bablymin që me ndershmërinë e tij, me shpirtin e pastër e bujar dhe me ndihmën e pakursyer ndaj të vobektëve, skaliti emrin e tij të mirë. Të ndjehemi vërtet shumë komod dhe si tiranës të mirëfillt. Kjo është dhe shumë të tjera vlera të Bablymit që ka trashëguar, e ka lënë e do të lëjë në breza për ta trashëguar pinjollët e tij. Një njeri me reputacion aq të bukur sa Myslym Qefalia, mendoj që zor njeri mund ta ketë. Këtë që ka marrë Bablymi, e kanë marrë figura jashtëzakonisht të mëdha. Nuk u shërbeu të pasurve, as pushtetarëve, sepse ata s'vinin dot. Po shërbeu njerëzve të thjeshtë. Dhe kjo është pasuria më e madhe që ai ka ikë nga kjo jetë me një pasuri të madhe shpirtërore. E ka lënë midis jush, e ka lënë ke fëmijët, ke djemt, ke vajzat dhe gjithë krajina që ashtu. Një pjesë e mirë e juja që e ka njohur dhe e ka jetuar, është njohur mirë me munën dhe djersën që babai jon i ka dhënë kësaj zone. Neve si fëmijët e atij na del për detyrë të ecim dhe të mbajmë gjurmët e babait ton shembullor. Faleminderit gjithë. Bablymi renditet kështu mes shumë personaliteteve të cilët e kanë marrë këtë vlerësim si misionar paqeja, që sakrifikon diçka nga vetja në të mirë të komunitetit ku jetoj për bamirësi apo filantropi. Tehen burrat e rënd me zemër sa Shqipëria, da i erdi sot në përkëng mes nesh Myslym Qefalia.